Kur na kanë shoh se fjala erdhën bërlloggjia, shembull. Na nuk jena bërllogji, na nuk e bujna bërllogin, na e pastrojna bërllogin. Po si 18 vjeçar ja kom nis punës, edhe kom thonë që kam e lonë mas një javë dite, edhe në realisht 3 ditë s'jem pas orë në punë hiq. Ta ma të vjetër që kam punu këtu, ma bëjshin si të pish ujin e këtyt, ma e ki problem e lonë, edhe më dol qaja fjallë që tash i bëna për 16 vjet jemi në punë, që të punë të njëjtë. Men se na thirrëm në kamion, oj tremt, hajde këtu, ose oj tremt, shko merre që ato dhe. Cilin prej tyne e don pak ma shumë? Ja, To pak. ba, ba. To, na është ma i vogli. Apo na tregon që ai të bën telefon. Keshtu i shunu, si thom këshyrë në live, se gëzohet kur të më shesh në televizion. Gjithë së bashku kemi vendosur ta bëjmë një TikTok. Gjumë, qatë gjumë, me bon më duket derisa të kënaqna, derisa të vete shok, po nuk muj as me më bon rahat as në shtëpi teme, për me po shokët e mi. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh jeni? Mirë, faleminderit. Mirë se ju gjeta. Mirë se vje, mirë se ka ardhur. A po më tregoni e kujt ka qenë ideja me bo TikToka? Ideja ka qenë e përbashkët. Gjithë së bashku kemi vendosur ta bëjmë një TikTok. Edhe kemi bo në mënyrë spontane. Veç kemi bo hajt të bëjmë një TikTok edhe qyrëm qysh po del. Nuk ka qenë e planifikuna, a din që me thonë, a e bëjna qështu, a e bëjna qështu, e ka ardhë momentit. Tu e pas parasysh që jeni ma në moshë ti, sa e ke pas të vështirë me bo TikTok, a je kon i pajtimit edhe ti me dalë në TikTok? Po, po, jena kon Kur të ecën pajtimit se, video qysh u nive? masi, a, Kur të ecën video që kushmeria qysh u nive? na në fillim, masi mu hop kështu atin, e një vete mirë, a mos marrë ke hop pak ma i dëshpërum isha kom. Tash po i bën me qef TikTok? Pa, tash ti me gjithë qef punë me pe bëj se peti që po merr hop, po merr puna, po punon, po del puna, po del tana punë të tjerë, me gjithë qef seja. Jena të kënaqur me këta kolegë, me këta shok, që nuk muj me lejt pa ardhë as gjumë, qatë gjumë me bon më duket derisa të kënaqna, derisa të vete shok, po nuk muj as me më bon rahat as në shtëpi teme, për me po shokët e mi. Qa që jam I lidh me ta. Shumë, jo pak, po shumë. A të kam bo najherë nervoz? Pa, jena shok, pa, ma najherë ka e s'kan. Pa, apet, jena që i s'po bo nervoz. E kira, Tash kur del në rrugë, apo të shohin njerëz, apo të që ky që qe TikToka. Po, mirë, u shku shumë, po thuj. U shku shumë viral, U shku shumë, u shku e thuj. Gjithë ka, po ho, ma beqin. Kur të kanë po familja jote që je bo shumë viral në TikTok, qa të kanë thonë? Familja jame në fillim, nuk i ka prit bashkë mirë. Po kur u bo viral i furt, ju ka orë shumë mirë dhe aty. Të e pos parasysh që ju keni qitë TikToka dhe për shefin, qysh ka reaguaj kur i ka po TikTokat e ju? Ato konë, s'ja kena përmen emnin kërkojnë, a qa ja u konë një plus për neve, po mirë e kam prit, edhe ato, edhe e ka pos që kish mërit madhe, mirë është shku edhe aja. A kanë thonë ajer mos bëni TikToka në orar të punës ose mos? Jo, halo, kurkush s'na ka thonë diçka, na kanë përkroh kejt, na kanë thonë mirë, vazhdoni qështu, nuk kena pas diçka, as pej punës, as pej kalimtorëve dikush që na ka thonë një koment keq. Po kalojmë pak të ju dys. Qysh jeni ni kur u bo shumë viral TikToki ju? Na një shumë mirë, për shkak që jemi një shoqni të lidht mirë, e mirë është të shku njerë. Po njerë mirë është me të të jetë këshyrëm. Apo më tregoni e kujt ka qenë ideja me alonë emrin 5 punëtor të tremt? Rastësisht na ka ronë, ndërmen se na thirrëm në kamion, oj tremt, hajde këtu, ose oj tremt, shko merre që ato dhe që ide na ka lidh me qitë program. Sot vështirë është kjo, sa e vështirë është kjo E vështirë nuk është edhe qa që vështirë, po edhe letë nuk është, se i kemi do, jemi në moshë pak a shumë, domethënë po kemi pajtu me to. A ju ka ndodhë ndonjëherë kur jeni shku me hek bërllogin, mi ofendu dikush, ose mi ja thonë ai fjalë të ronë? Unë kisha dhonë me vetë që të shefin. A të ka ndodhë ndonjë rast? Po, ka që je pos ofendu? raste, po, ka pos raste, shumë bile ato. Cili u kon ai rast? Po, për shembull, kur na kanë shoh se fjala erdhën bërlloggjia, shembull. Na nuk jena bërllogji, na nuk e bujna bërllogin, na e pastrojna bërllogin. Edhe shamje që të i sanet, ofendimet. Zakonisht ka edhe të mira, fjalë të mira që na përkrojnë, na presin mirë. Po pak asene, pak sene me gjithë ato, mirë. Mirë po kaloj. Çfarë këshille ju kishe jep për mos me thonë fjalë t'rona, mos me hudh bërllogin ku nuk dohet? Po, se di sa ka efekt, se na shembull kena dol me shumë herë komunikatë kështu për nënçmima, mo jena jena vetë si popull që e kena në gjak këto, pa i thonë dikujna një fjalë të ronë nuk, nuk na knaqshëm duket. Ti shembull badihava ashtu me qitë këshill, me qitë këshill, nuk ka, nuk, nuk ndalen. Ama Po- këshilla është me përkrah punëtorin pa marrë parasysh se çfarë punë bën, se na jena bërllok, dikush tjetër, dikush tjetër, se Dikush cili e duhet me ka kon. atë vështirësinë, lehtësinë e vet në punë, ama në përgjithësi mos mo kesh trajtu punëtori, mos mo nënçmu, mos A me... ka ndodhë mu, mu ofendu qaq shumë so me jep dorëheqje prej punës? Jo, nuk kena pas asnjë lloj ofendime. Apo na tregon që ai të bën telefon? Kesh të shunu si thom kështu në live, se gëzohet kur të më shesh në televizor. Gëzohet, kur t'jeni live, a ju këqyrin familjar? Live si na i asnjëherë, po tash A mendoni me hin live? po, po na shkruajnë plot, na shta edhe him live. Besoj që po. A e ke pas naj histori që gjatë kësaj pune që e bën? Histori Prej cilës mosh ja ke nis me punu? Fillim kur ja kom nis 18 vjeçar, si 18 vjeçar ja kom nis 18 punës, po, e mu ka duk pak punë e rëndë, shko kuj njerëzve qysh menojnë, qysh paragjikojnë, edhe kom thonë që kam e lonë mas një javë dite, edhe në realisht 3 ditë s'jem pas orë në punë hiq. Si pas orë në punë? Jo, amo ta ma të vjetër që kam punu këto, ma bëjshin si të pish ujin e këtyt, ma e ki problem e lonë, edhe më dol qaja fjallë që tash i bëna për 16 vjet jemi në punë, që të punë të njëjtë. Tash, a mundeni me lonë edhe me shku me punu dikun tjetër? Ju, Jo. Unë i pari jo. E nëse të shkoni të pestit bashkë, apo. A, po, ashtu, ashtu jam, ashtu jam kandidat. Më, më, je kandidat. që më ma ndrru venin, që se shkoj me shok vetën, për vetën nuk jam kandidat për me shku. A jam me qëta shok, do të kua të më qojnë, shkoj. Cilin prej tyne Sa e do? da, sa të puna me ronë, me konë, unë jam Kur- gjendje me punue, me shkur jam me qëta. Kur t'jeni të pestit bashkë, ja Pestit që del. jena bashkë. Apo më tregon cilin prej tyne e don pak ma shumë? E ki ma Vallahi- për qefi. Vallahi, nuk më me dallon. Pak, Ja, To ka ba, ba, do, na është ma i vogli. se, a di pse? Pse? A di pse? Se i ka do Gjest. shagaribe, do sene, edhe nësha edhe hiq me konë, shumë nervoz me konë, do të konë, me në e largohet se ti jap, ta jap ato, Energji. la, Energji. ta largon kë, edhe fol. Apo xhelozojnë këta që pe don këto pak ma shumë? Jo, jo falë në Jo, tash, ja tash e falë, mas, tash e mas këna me xhelozi. ja falë në deputite, Ja. nuk, nuk, Se publikisht Tash e po dojnë- pranove si Po, që mirë. don Besmirin. Unë s'mund dojsha, Ja juve ju don, po ky pështin me kesh pak ma shumë. Për që ata. ja, A bo E kush nervozon më shumë ti prej këtyne? ma shumë dhe më ja, kërë, ja, s'kam vrejtje. Pa, me- Pak ma shumë. Jo, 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 jo. Ja. Sa vrejtje, ja, falë në shumë, po që të më shumë, Ti je më i më shumë këtu. Apo të ngojnë këta? Jo i ngojun këta, ma mirë po mbje. Ti e pingon këta? Po, ma mirë po mbje. Ma mirë po mbje me Ti ngu. cilin e ki ma për qefi? Unë, edhe unë sikur ky kolegi, nuk më e dalloj, po me me shumicë, me pakicë, pak e kem këto matrikën. E dojmë se është më i ri. I japëm kurajo. Edhe Po- kem djalë astreti. Edhe i E hastretit respektojmë edhe. ma shumë e- Jo, në përgjithësi mirë. Në përgjithësi e ngojmë njëri tjetrin. Ne som që pak ma i ri, kam të farë fjalë ma hajgore, ma ideja ma interesante, ama mirë. A ka ndodhur mu prej këta ndonjëherë prej teje? Jo, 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 tamam puna se nuk e binja punën deri atë, po ndodh në herë nervozohemi ose te prujna me hajgore shumë, i ndodhet pak, amo apet gjatë ditës me njerë, se na s'kem ku me çu të tur. A kishë mujt bashkë me bo edhe një TikTok për fund, një ide t'juja në qysh e kishit bo që tash një TikTok. E, Po du edhe une me provu me juj. Okej, e bujna, do ne bëjmë që ato të njëjtën që ka u bo virale ma shumë? Po. Prej sotit ndrova mendje m'ja nisë edhe une me punu me ta, se po më pelqen TikToku i tyne, edhe puna që përbojnë.